Jakobi do t'ju kërkoja, tregojni dashurin tuaj për gratë, tregojni dashurin karshityre duke u kërkuar që të shkojnë edhe të diagnostikohen, të kontrollohen. Nga qyteti Elbasanit, ambasadori e Shëbaz ju bëri thirrje burrave që dhe ata të kontribuojnë për shëndetin e grave në luftën ndaj kancerit të gjirit. Rëfime personale se si e fituan betejën ndaj kancerit të gjirit, sollën gra dhe vajza gjatë aktivitetit të zhvilluar. Hajdiza është një luftëtare prej 8 vitet dhe ja ka dalë sa fitori të luftë. Në 12 vjetorin e Fjongës Roz, ministri Augerta Manasirliu u shpreh se janë ekzaminuar 20.000 gra në vit, por njoftoi se kjo shifër synohet të dyfishohet. Por nëse përgjatë këtyre viteve, me rritjen e numrit të mamografive në spitalet rajonale, kemi arritur që të mundet të ekzaminojmë më shumë se 20.000 gra në vit, synimi i parë i programit të depistimit hershëm kancerit të gjirit është dyfishimi i numrit. Edhe ministri Avis Kushi dha një mesazh. Sa më të shëndetshme të jenë gratë dhe vajzat, aq më e shëndetshme është shoqëria. Nën moton është koha të kujdesesh për veten. Mërshimi synon rritjen e sensibilizimit në emër të jetës dhe vijimësisë së saj.